Ju përshëndesit gjithëve, mirë se vini në Newsline, do të jemi së bashku në vim për të parë zhvillimet kryesore të deri tanishme. Italiani Davide Pecorelli, njohur në Shqipëri për inskenimin e zhdukjes së tij, do të sillet në vendin tonë. Ministria e Drejtësisë në Itali ka vendosur ekstradimin e tij në drejtim të Shqipërisë pas vendimit të marrë nga gjykata italiane. Për detajet nga kjo çështje do të jem në komunikim të drejtë për drejtë me Ervin Lekën. Ervin, të përshëndesi, u mor vendimi për ekstradimin e Davide Pecorellit. Ju përshëndes, në fakt pas një kalvari të gjatë për shkak se ky personazh i njohur në Shqipëri për inskenimin e vdekjes së tij ka apeluar disa herë vendimet për ekstradimin e tij në Shqipëri, si duket tashmë është vendimtare edhe ekstradimi i Davide Pecorellit për t'u ekstraduar, pra dhe për të vuajtur dënimin që është caktuar nga gjykata e Shkodrës për 4 vite burg për shkak të një ngjarje që ka ndodhur në vitin 2021 në një fshat të Pukës, ku Davide Pecorelli duke përdorur një automjet që më pas i vuri flakën dhe brenda saj hodhi disa mbetje kockore dhe pikërisht duke inskenuar vdekjen e tij, për këtë ngjarje është dënuar me 4 vite burg. Ngjarja kjo ndodhur në vitin 2021 që alarmoi, duhet theksuar, edhe autoritetet shqiptare për shkak të asaj se çfarë kishte ndodhur, ndërsa më pas u zbulua se kemi të bëjmë pas rreth disa muajsh, pra pas rreth 7-8 muajsh nga ana e zhdukjes së tij, u zbulua se kemi të bëjmë me një inskenim dhe jo me vdekjen e vërtetë të Davide Pecorellit. Tashmë edhe Ministria e Drejtësisë i ka dhënë dritën jeshile për të ekstraduar Davide Pecorelli dhe për të vuajtur dënimin në Shqipëri, ndërsa si duket edhe vetë ky personazh pra e njohur si në Shqipëri, por edhe te autoritetet italiane ka pranuar se të ekstradohet, pra duke pranuar ekstradimin dhe për të ardhur në Shqipëri për të vuajtur dënimin dhe nuk do të bëjë më apelim në gjykatën e lartë, çka do të thotë se brenda muajsh apo edhe brenda një kohe të shkurtër, duke qenë se edhe drita jeshile është dhënë nga Ministria e Drejtësisë, autoritetet shqiptare që mund ta marrin dhe ta vënë para drejtësisë për t'u njohur edhe me dënimin që është vënë në mungesë për të nga gjykata e Shkodrës. E qartë, Ervin, sjellim pak në vëmendje çfarë pati deklaruar ai për të gjithë inskenimin e zhdukjes së tij. Në fakt, Davide Pecorelli pati deklaruar disa versione të kësaj ngjarje, si nga zhdukja e tij, problemet mendore, por edhe problemet me bizneset që kishte në Itali dhe si duket pikërisht këto probleme që ati të paktën pretendonte, bëri që të inskenonte edhe zhdukjen e tij në një fshat të Pukës, pikërisht pra e ka pranuar edhe ngjarjen, edhe ato se çfarë kishte deklaruar, ndërsa më pas u drejtua shtetit italian dhe aty u zbulua të gjithë pra edhe inskenimi që kishte bërë. Ndërkohë në mediat italiana ka dhënë edhe një intervistim së fundmi, pra ku ka pranuar se ka mbetur i befasuar nga ajo se çfarë kanë vendosur autoritetet italiane për ta ekstraduar në Shqipëri, megjithatë si duket ai e pranon fatin e tij dhe sjelljen e ekstradimit për në Shqipëri për të vuajtur 4 vite burg apo edhe pjesën pra për të njohur me këtë dënim, por edhe me ato se çfarë thot gjykata e Shkodrës që vendosi pra lënien në fuqi të vendimeve që janë kryer edhe hetimeve të kryer nga ana e prokurorisë së Pukës fillimisht, ndërsa së fundmi pra edhe vendimi që është dhënë për dënimin e tij në prill të vitit 2024 me 4 vite burg nga gjykata e Shkodrës me akuzat e mashtrimit, zjarrvënies, por edhe shpifjes për shkak të inskenimit të vdekjes së tij në Pukë. Faleminderit Ervin Leka për raportimin. Më 11 maj, emigrantët duhet të zgjedhin integrimin e Shqipërisë. Në takimin e fundit me diasporën para zgjedhjeve nga Athina, Rama kërkoi votën e shqiptarëve të diasporës. Rama tha se integrimi në Bashkimin Evropian do të jap fund problemet me njohjen e pensioneve. Kryeministri konsideroi një kapitull të mbyllur problemet me Greqinë, ndërsa e quajti një absurditet ligjin e luftës. Rama tha se më 16 maj në Tiranë do të zbarkojnë liderët e Bashkimit Evropian për një samit të rëndësishëm. Pas Kretës, Rama zgjodhi Athinën për takimin e radhës të turit të diasporës në Greqi. Kryesocialisti u prit nga mira emigrant në Pallatin e Kulturës Elinikos Kozmos, veshur me flamujt e Shqipërisë e Bashkimit Evropian. Vota më 11 maj nga emigrantët e Greqisë vlen shumë sipas Ramës për t'i dhënë fund padrejtësive ndaj tyre. Duhet ta respektoni atë kryqin e bardhë në flamurin e Greqisë, sepse është vendi që ju ka adoptuar, por ama nuk keni nevojë që shqiponjën në flamurin e kuq ta harroni apo aq më keq ta ndroni.
të shkosh në çdo vend që do të Europës dhe të respektohesh si europian i barabartë mes europianësh. A ju sqaroi se vota për Partinë Socialiste është njëja automatike e pensioneve të tyre në Greqi. Po ka dhe një rrugë tjetër, që të gjithë shqiptarët e Greqisë të votojnë aty te numri 5 dhe ne njojën tuaj pensioneve të mos e marrin përmes marrëveshjes me qeverinë greke, por ta marrin përmes antarësisë në Bashkimin Evropian. Çështjet ka përcyer e konsideroi edhe veton greke për negociatat, ndërsa konfirmoi dialogun e vazhdueshëm dhe disa dakordsi me kryeministrin Mitsotakis, por pezull mbetet ligji i luftës. Rama zbuloi se pas zgjedhjeve më 15 dhe 16 maj, liderët e Bashkimit Evropian, NATO-s, Ukrainës e Britanisë do të zbarkojnë në Tiranë dhe u kërkoi shqiptarëve të sigurohen me votë që në ato data të mos i nxjerrin Sali Berishën në pritje. Mesazhin që ne të gjithë duam të hymë në BE dhe të hymë tani dhe një mesazhi të paqartë. Pastaj imagjinoni sikur se kjo nuk ndodh, po sikur papritur e pakujtuar, atyre t'ju rishfaqet bufi i krenetës. Ndërkohë që ky bufi ynë është ai për të cilin populli thot "Shmërri aty akoma o buf kënete". Në raportin me SPAK, Rama ironizoi Berishën dhe partitë e reja. Shpresa e tyre e vetme, e dëshpëruar, e mirë, është që SPAK-u dhe gjykata speciale do të shkatrojnë Partinë Socialiste dhe më në fund do të vi dita atyre. Por nuk besoj se na merr njeri për aq budallej, sa që të hynim detit në këmbë dhe të mos e dinim se duke i dorëzuar drejtësisë shpatën, nuk parashikonim që ajo shpatë do të binte edhe mbi kokat tona, mbi kokat e disa vegane. Nga fjalimi, Rama kaloi në një format tjetër, pranoi disa pyetje nga emigrantët, të cilët ishin të interesuar për rikthim në Shqipëri dhe kushtet e punës apo jetës. Kryeministri u premtoi shqiptarëve të Greqisë se do të rikthehet pas 11 majit me një tur falënderimesh. Por para kësaj, ndalesën e radhës në turin elektoral, Rama e ka njoftuar në Milano. Italia është hambari i votave të diasporës, rezultoi vendi me më shumë regjistrime, nga do të vinë mbi 1/3 e votave nga jashtë. Ne do të vijmë të diskutojmë për takimet përmbyllëse me emigrantët shqiptarë në Greqi. Për mua në studio është zonja Zerina Bruci, sekretare për diasporën në Partinë Socialiste. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Si ishin për ju takimet e fundjavës që po lëm pas? I përmbushën pritshmëritë tuaja? Në fakt, të gjitha takimet që ne kemi zhvilluar me diasporën kanë qenë të mbushura me entuziazëm edhe me gatishmërinë e tyre për të qenë pjesë e këtij diskutimi, edhe ashtu siç e përmendët dhe ju në kronikën tuaj, ata janë gjithmonë të gatshëm për të kuptuar më shumë se si mund të kthehen në Shqipëri. Por takimet me emigrantët edhe me bashkëkombësit tanë në Greqi janë takimet të cilat janë gjithmonë shumë emocionuese, ata janë gjithmonë shumë entuziast për këto takime, si takimet e mëdha që bëhen në praninë e kryeministrit, ashtu edhe takimet të tjera të cilat zhvillohen me ta paraprakisht. Kështu që është gjithmonë shumë mirë që ndihemi gjithmonë shumë mirë kur gjendemi aty. Është Greqia vendi që do të veçonit ndoshta për një entuziazëm më të veçantë në takimet e zhvilluara? Tani ne ndoshta mund të kemi një rezume nga takimet e shumta që janë zhvilluar me diasporën. Cili është vendi që veçoni ndoshta për një entuziazëm ose sukses më të madh që prisni të ketë Partia Socialiste? Është vështirë në fakt të veçojmë vetëm një vend, pasi edhe takimet që janë zhvilluar në Shtetet e Bashkuara apo në Angli kanë qenë takime shumë emocionuese, sepse arsyet le të themi janë të ndryshme, ato janë, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është largësia ajo që i bën patjetër bashkëkombësit tanë shumë herë më të emocionuar, por absolutisht Greqia dhe Italia janë vende të cilat janë gjithnjë shumë mirëpritëse për sa i përket këtyre takimeve. Ndoshta rritet edhe me numrin e fletëve të votimit që do nisen drejt këtyre Patjetër vendeve edhe dhe me faktin se komunitetet aty janë shumë herë më të integruara, janë shumë herë më të gërshetuara edhe me njëra tjetrën, kështu që patjetër që ndjesia e dashurisë aty edhe prania në këto vende është emocionuese. Cila është
qasja që Partia Socialiste ka në drejtim të emigrantëve për t'i kërkuar atyre votën? Kam iden, ka një tjetër program, një tjetër veçorim, mënyra se si qaseni shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë? Në fakt, në këto takimet, cilat janë takimet përmbyllëse, siç është takimi që u zhvillua në Krete dhe në Athinë, po gjithashtu edhe takimi që planifikohet të zhvillohet në Milano në mes të muajit prill, krahas të gjithë diskutimeve dhe të gjithë diskursit që është bërë edhe më përpara nga takimet tona aty, ne vim tashmë me një set jo vetëm iniciativash, po me një set premtimesh të mbajtura. Pra kur flasim për takimin e Kretës, ishte padyshim shumë i rëndësishëm lajmi për hapjen e konsullatës tonë në Kretë, e cila është një kërkesë e komunitetit shqiptar aty prej shumë vitesh. Kemi të bëjmë me një komunitet shqiptar që është mbi 30.000 bashkombas tonë të cilët jetojnë në Kretë, dhe fakti që ata do të kenë konsullatën e tyre në vendin ku jetojnë, ku zhvillojnë aktivitetin e tyre, pasi një pjesë e madhe e tyre janë sipërmarrës, ishte një lajm shumë i mirë për ta, po edhe përgjigje një kërkese prej shumë vitesh. Ndërkohë që krahas këtyre ne kemi dhe dy iniciativa të cilat janë tashmë të konkretizuara, që është paketa maleve, ligji për të cilën kaloi në parlament dhe u miratua në sesionin e fundit të parlamentit përpara zgjedhjeve dhe pritet të fillojë zbatimin e tij në shtator të këtij viti. Ky zbatim vetëm për shkak të ndalesave zgjedhore të cilat e bëjnë të pamundur zbatimin e tij tashmë. Dhe gjithashtu krahas kësaj kemi dhe linjën e kredive në Bankën e Shqipërisë, e cila është një linjë kredish prej 250 milion euro me një kolateral për 70%, e cila i vjen pikërisht në ndihmë të gjithë antarëve të diasporës tonë, të cilët duan të investojnë në Shqipëri. Dhe krahas kësaj kemi edhe iniciativa të tjera, siç edhe kryeministri e prezantoi dje, që kanë të bëjnë me kredi e buta, pra kur ne ftojmë të gjithë bashkombasit tanë që të vinë dhe të zhvillojnë karrierën e tyre në Shqipëri, patjetër që një ndër sfidat e një familje e cila rialokohet në një vend të ri është edhe kosto e jetesës, ku një pjesë të madhe në këtë kosto e zë dhe kosto e banimit. Ndaj kredite buta janë kredite të cilat do të ndihmojnë të gjithë bashkombasit tanë për të kthyer në Shqipëri dhe për të patur më të lehtë gjetjen e një banese për familjen e tyre. Kështu që në tërësi ne kemi një plan masash për të bërë të mundur pikërisht që jo vetëm të ndërtojmë urat e bashkëpunimit me diasporën tonë në vendet ku ata ndodhen, po edhe të gjendemi atyre pranë. Një gjë tjetër është edhe mësimi i gjuhës shqipe, ku krahas mësuesve shqiptar të cilët janë sidomos në Greqi, në fakt janë tashmë prezent në Greqi, besoj shumë shpejt ne do të mund të lançojmë edhe platformën interaktive për mësimin e gjuhës shqipe, ashtu siç në fakt e kanë shumë vende të tjera me diasporat e tyre edhe vendet Bashkimit Evropian, që e bën edhe më të lehtë që në kushtet e shtëpisë fëmijët të mund të, ashtu siç përdorin aplikacione të ndryshme në iPad-in apo në telefonin e tyre, të mund të përdorin gjithashtu dhe një platformë e cila është interaktive dhe është e lehtë për ta për të përdorur për të mësuar gjuhën shqipe. Kështu të gjitha këto iniciativa vijnë si një paket 360 gradë për t'u gjendur emigrantëve sa më prezent aty ku janë, po edhe për të lehtësuar reintegrimin dhe kthimin e tyre në Shqipëri. Cili ka qenë feedbacku që keni marrë nga to? Pra, me të gjithë paketën që Partia Socialiste ka, sa është përqafuar nga vetë shqiptarët jashtë territorit, a kanë ata kërkesa të tjera ndoshta që mund të përmirësonin në një mënyrë apo në një tjetër edhe programin që ka Partia Socialiste? Pra, si ka qenë kjo marrëdhënie? Programi në fakt që ne kemi lançuar në takimet me diasporën është një program i cili është bashkë dizenjuar me ta. Puna për planifikimin e këtyre masave ka nisur që le të themi rreth verës së vitit që kaloi dhe më pas gjatë gjithë këtyre takimeve ne kemi pasur mundësi të mësojmë nga ta, të kolaudojmë këto masa edhe këto iniciativa me ta, kështu që 90% e programit vjen si pjesë e kërkesave të tyre edhe si një përgjigje pikërisht për nevojat edhe për kërkesat që ato kanë për pjesën e dhënies së një kontributi në Shqipëri. Kështu që në këtë kuptim është një program që është përqafuar shumë mirë dhe është përtej një programi elektoral, pra është një program qeverisës, një pjesë e cilës është përkthyer tashmë në masa konkrete dhe patjetër që edhe besueshmëria e tyre dhe gatishmëria e tyre për të dhënë kontributin edhe në dizenjimin e këtij programi ka qenë shumë e madhe. E keni ndjekur angazhimin që ka patur kundërshtari juaj politik me emigrantët shqiptar? Ju ka thënë diçka?
Besoj që diferenca më e madhe është bilanci me të cilën ne i adresojmë bashkombasve tanë. Ashtu siç unë kam thënë edhe herë të tjera, vëmendja edhe bashkëveprimi i Partisë Socialiste me diasporën tonë nuk është një bashkëveprim që ka nisur vetëm tashmë që neve kemi votën e bashkombasve tanë të mundësuar. Pra nuk është një bashkëbisedim i cili ka nisur vetëm në korrik të vitit 2024. Është një plan, le të themi, që ka filluar që në mandatin e parë qeverisës, me krijimin e Ministrisë përgjegjëse për diasporën, një rrjetë të institucioneve, me lançimin e javëve kulturore shqiptare jashtë në shtetet e huaja, kështu që vetëm bilanci ndaj vëmendjes që ne kemi kushtuar emigrantëve është, le të themi, patjetër pika kryesore diferencuese për sa i përket programit edhe besueshmërisë tonë. Çfarë prisni ju nga qerek milioni shqiptarë që pritet votojnë në zgjedhjet e 11 majit? Tani mo jemi shumë pranë, rreth 40 ditë në ndajnë nga dita e zgjedhjeve. A keni si fillim një përllogaritje të gjithë atyre që do ta hedhin votën në kutinë e votimit, se patjetër ne kemi thënë që janë qerek milioni shqiptarë që janë regjistruar, po numri i votuesve në fund mund të ketë një lloj ndryshimi dhe patjetër qasjen e tyre. Është e vërtetë që ky është një proces që ndodh për herë të parë. Pra edhe në terma logjistik, patjetër që ka qenë një proces i cili ka pasur nevojë për shumë ndërgjegjësim për sa i përket qoftë mënyrës së regjistrimit apo tashmë për mënyrën e votimit. KQZ-ja në fakt u bën një punë të lavdërueshme për sa i përket rritjes së ndërgjegjësimit edhe sqarimit të gjithë procedurës. Ajo që ne kemi thënë është që brenda zarfit ku do të dërgohet zarfi dhe fleta e votimit do të ketë gjithashtu një udhëzues për mënyrën se si do të ndodhë procesi i votimit, në mënyrë që të sigurojmë që të ketë sa më pak kuptueshmëri për sa i përket mënyrës se si ato do të votojnë. Ndaj, por gjithashtu edhe për shkak të faktit se mënyra e votimit është një ndër zgjidhjet më të thjeshta të mundshme, të cilat mund të sigurojnë gjithashtu edhe anonimitetin e votës, pasi është gjithmonë edhe kjo e kanë akoma si frikë? Patjetër, është një ndër pyetjet që ne marrim më së shumti kur jemi në këto takime, sepse patjetër lidhet pjesa e zarfit personal me adresën edhe me të gjitha elementet e tjera të zarfit, por për shkak të faktit që zarfi i madh ku do të dërgohet fleta votimit, zarfi ku do të futet fleta e votimit dhe zarfi i dërgimit, pra janë 23 zarfash, secili prej tyre ka një informacion i cili është i duhur vetëm për atë hap kur vjen zarfi. Pra, në momentin që zarfi vjen në postë për të dërguar pranë KQZ-s, në momentin që KQZ-ja arrin të bëjë, le të themi, alokimin e zarfit në një qendër votimi të caktuar, dhe pastaj zarfi që mbetet për të numëruar është një zarf komplet i pashënjuar me asnjë lloj informacioni i cili ka brenda vetëm fletën e votimit të emigrantit. Ndaj në këtë kuptim është e pamundur të bësh trakimin e personit i cili ka sjell zarfin. Kështu që thënë kjo, mendojmë që do kemi një përqindje shumë të mirë të pjesëmarrjes ose më saktë votave të vlefshme. Dhe patjetër ne presim që të kemi një mbështetje të madhe në bashkombasit tanë jashtë vendit, për arsyet që në fakt unë i rendita, pra si bilanci punëve pozitive që ekipet e Partisë Socialiste kanë patur ndër vite, ekipi qeverisës, ekipi që ka qenë i ulur në parlament, dhe të gjithë, le të themi, të gjithë ekipet që kanë dalë nga Partia Socialiste kanë pasur një vëmendje të shtuar gjithmonë për bashkombasit tanë, si për t'u gjendur aty, po ashtu edhe për të lehtësuar integrimin e tyre këtu. Kështu ne presim një rezultat i cili do të mbështesë më tej rezultatin që presim të marrim brenda vendit. Sa i trompeni faktit se vota e diasporës në Shqipëri të paktën është e panjohur, nuk kemi një trend për cilin mund të flasim, edhe një lloj analize që vjen her pas here se ata që jetojnë jashtë vendit janë kryesisht opozitarë, nëse mund t'i quajmë kështu. Në fakt, është e vërtet që ata që jetojnë jashtë vendit janë kryesisht opozitarë, por jo në kuptimin e mbështetjes së një force politike të ndryshme nga ajo e cila patjetër i ofron atyre një plan qeverisës edhe një bilanc pozitiv. Ata janë opozitarë sepse ata janë mishërimi më i mirë i atë dashurisë dhe i vlerave të një demokracie funksionale të vendeve ku ata jetojnë. Dhe ndaj për ne, si forcë politike, është shumë e rëndësishme që të kemi pikërisht mendimin edhe eksperiencën e tyre të gërshetuar në programin tonë qeverisës, ashtu siç e kemi pasur në gjithë këto muaj, sepse patjetër mendimi i tyre
tyre edhe gjithë eksperjenca tyre është shumë e dobishme për zhvillimin e vendit. Të kuptojmë që ky nuk është një proces historik vetëm për faktin se zhvillohet për herë të parë, por është një proces historik sepse vjen në segmentin e fundit të integrimit evropian, që gjithashtu për ne është një proces i ri edhe një segment shumë impenjativ. Ndaj është momenti që ne të bëjmë bashkë të gjithë forcat e shqiptarëve kudo që ata ndonë, shqiptarëve brenda vendit, së bashku me ekspertizën e bashkombasve tanë të cilët jetojnë jashtë. Kështu që në këtë kuptim ne kemi qenë gjithmonë shumë mikpritës për sa i përket të gjithë le të themi propozimeve të tyre, kërkesave të tyre, pikërisht për të bërë një program i cili pa ta nuk do të ishte kaq i plotë sa është sot. Pritet që turi me diasporën të përmbyllet më 13 prill në Milano, më pas një tur falenderuesi do të vijohet në këtë Po, me 13 prill ne do jemi në Milano për të bërë takimin përmbyllës me diasporën, pas takimeve në Greqi dhe më pas do të kemi ashtu siç ndodh edhe brenda vendit një tur falenderimi në diasporë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio dhe punë të mbarë. Faleminderit. Ne ndalemi tani me një shkëputje, rikthehemi pas pak. Jemi sërish së bashku, do të ndalemi tani me të tjera zhvillime. Disa persona grabitën kasafortën në një biznesi në Lushnjë dhe u larguan me një nga makinat që rrëmbyen në kompani. Gjatë arratitjes mjeti përfundoi në një kanal në anë të rrugës, por grabitësit arritën të largohen me një makinë tjetër bashkë me kasafortën me para. Një biznes thertore ka rënë prej hajdutëve gjatë natës në afërsitë e fshatit Golem në Lushnjë. Mësohet se disa persona kanë hyrë dhe kanë mbledhur kasafortën. Gjithashtu kanë marrë edhe një nga furgonet e kompanisë, me të cilën kanë bërë transportimin dhe janë larguar nga vendngjarja, por plani i vjedhjes ka dështuar. Gjatë largimit në një rrugë dytësore, automjeti ka rënë në një kanal kullues në dalje të fshatit Golem i vogël. Autorët më pas janë larguar me një mjet tjetër dhe kanë dalë në autostradën Lushnjë-Rogozhin. Në automjetin e rënë në kanal është gjetur dhe kasaforta e pahapur. Dyshohet se autorët janë larguar në panikë sipër ose mund të kenë pësuar lëndime. Policia pasi ka mbërritur në vendin e ngjarjes ka kryer ekspertizën dhe ka dokumentuar provat që mund të çojnë në kapjen e autorëve të përfshirë. Gjithashtu po merren edhe pamjet filmike për të hedhur më shumë dritë rreth ngjarjes. Policia ka shoqëruar 2 persona, ndërsa grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Fruthi vazhdon të jetë i pranishëm në Shqipëri, ndonse jo në shifrat që kanë vendet europiane. 12 mitur janë prekur nga fruthi në 3 muajt e parë të këtij viti, 9 nga të cilët kanë qenë të pavaksinuar. Mjekët thonë se vaksinimi i fëmijëve për këtë sëmundje është një garanci që fruthi të mos lërë pasoja në shëndet deri tek humbja e jetës. Në shumë vende të Europës, shpërthimet e fruthit janë kthyer në shqetësim për autoritetet shëndetësore. As në Shqipëri nuk mungojnë rastet, ndonse jo në të njëjtat shifra si në rajon. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon 12 fëmijë nga 0 në 14 vjeç të prekur prej tij nga janari në mars. Dominojnë të vegjëlit pa mbushur 4 vjeç dhe shumica prej tyre janë zbuluar në fier. Janë trajtuar në spital dhe aktualisht mjekët thonë se janë në gjendje të mirë shëndetësore. 10 nga 12 rastet janë të moshës 9-4 vjeç, një rast është i moshës 9 vjeç dhe një rast është i moshës 14 vjeç. Nga këto rastet 9 janë të pavaksinuar. 3 prej këtyre janë të vaksinuar vetëm me 1 dozë. Bizotron në rreth i Fierit me 8 raste, një rast është nga Vaudejës, një rast nga Lezhë dhe 2 raste janë nga Tirana. Në rrethin e Fierit është vënë re një shpërthim në një kopësht. Me qëllim frenimin e përhapjes së infeksionit, autoritetet shëndetësore i bëjnë thirrje çerdheve, kopshteve dhe shkollave të mos pranojnë fëmijë pa kartel vaksinimi. Ndërsa prindërve të bëjnë kujdes pasi në ditët e para fruthi ngjason me infeksionet e rrugëve të frymëmarrjes dhe ka transmetueshmëri të lartë. Ajo që është e rëndësishme për institucionet parashkollore dhe shkollore është që mos të pranohen fëmijë të pavaksinuar sipas kalendarit kombëtar pranë në këto institucione, sepse bëhen burim për transmetimin e fruthit dhe tek fëmijët e tjerë. Përhapet nga kontakti ngushtë i fëmijëve njëri tjetrin nëpërmjet spërklave të ajrit. Dhe raporti infeksion sëmundje është 1:1. Pra nëse ke kontakt, probabiliteti është pothuajse 100% për të prekur. Fillon me një temperaturë e cila është 38 gradë Celsius
edhe më lartë. Ka dhe shenja si skuqje të syve, pra konjunktivit, mund të ketë dhe rrjedhje huntësh dhe mund të ngatrohet dhe me virozat respiratore. Bas kësaj periudhës 2 deri në 3 ditë shpërthen rashi ose këto njollat e kuqe, puçrat e kuqe. Fruthi mund të shkaktojë ndërlikime serioze të shëndetit dhe mund të çojë deri në humbje jete. Vaksinimi kundër tij kryhet në 2 doza që aplikohen në moshën 1 dhe 5 vjeç. Me shtimin e lëvizjeve, qoftë ardhjes së të huajve, qoftë lëvizjes familjarëve, pra jashtë vendit, pra rritet probabiliteti ose mundësia e infektimit gjithmonë tek fëmijët e pa vaksinuar. Prandaj është shumë e rëndësishme vaksinimi dhe në kohë i fëmijëve. Aktualisht në vendin tonë kanë marrë 2 dozat kundër fruthit sipas Institutit të Shëndetit Publik, rreth 92% e fëmijëve, por sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mbulesa vaksinale e nevojshme për të parandaluar shpërthimet e sëmundjes ngjitse duhet të jetë 95%. I vetmi krapune në familjen 5 antarëshe dhe me 2 fëmijë të sëmur që ka nevojë për kujdes, mjek dhe ilaçe. Kjo është historia e një krye familjari nga fshati Kalivaçi Tepelenës, i cili e shkon jetën mes kalvarit të mundimeve dhe dhimbjes. Ndjekim Gjoana Çallakun. Shaniko është vetëm 12 vjeç dhe jeta e saj varet nga gjaku i dhuruar. Ishte foshnjë 3 muajshe kur prindrit e saj mësuan sëmundjen e rëndë gjenetike të së bijës, talasemien. Prej 12 vitesh, Bariam Neila, baba i Shanikos, së bashku me të bijën paraqiten 2 herë në muaj në qendrën spitalore universitare Nën Tereza për të marrë gjak, pa të cilën e mitura nuk jeton dot. Kam 12 vjetë këtu me këte, është anemike. Edhe merë gjak. 2 herë në muaj, jam datën 9 do vi prap. 9 prill. Bariami thot se bashkë me Shanikon ka edhe 2 fëmijë të tjerë, ndërsa në fshatin Kalivaç të Tepelenos jeton në kushte të vështira ekonomike, edhe për arsye se në familjen e tij me 5 antar, është i sëmur me probleme të shëndetit mendor dhe djali i madh, 20 vjeç. Ti ke fëmijë të tjerë? Kam edhe një të paqef të smur. Probleme të shëndetit mendor? Po, ai është 20. Unë jam vetë 5 frymë brenda në familje. Ata na mua shikojnë, të hanë, të pinë. Bariami na tregon se vetëm me punën e tij, ku të gjejë edhe me solidaritetin e të tjerëve, arrin të ushqejë familjen, ndërsa bashkëshortja duhet të kujdeset për djalin e sëmur. Po mbaj gur, mbaj dhe qëroj gur, këto. Më marinu salart për sevap, për të nxjerë bukën e tyre. Ajo më banë djalin në shtëpi, se a i ikën drejtim pa ditur. Historia e prindërve të Shanikos është histori simbol e atyre familjeve, ku sakrificat sublime të prindërve për fëmijët janë të pafundme. Shumë sheshe kryqëzime rruga po zona në Tiranë njën ende me emërtimet e tyre të dikurshme që kanë mbetur në kujtesën e më të vjetërve. Edhe pse me adresat e reja, këto emërtime janë rinovuar, në komunikimet e përditshme ato vazhdojnë thirrjen me emrat që nuk i kanë ndryshuar dot as koha. Këtu jemi në një nga kryqëzimet kryesore të Tiranës që për shumicën e banorëve vazhdon të njihet si 21 dhjetori. Ky është një emërtim i vjetër që gjatë diktaturës e mori në nder të udhëheqësit sovjetik Josif Stalin. Ky emërtim u ndryshua zyrtarisht në vitin 1991 dhe mori emrin e themeluesit të Turqisë moderne, Mustafa Kemal Atatürk. Sheshi mban zyrtarisht edhe sot të njëjtin emër. Në kujtesën kolektive, kjo zonë ndër më të njohurat në Tiranë vazhdon të jetë një pikë e rëndësishme e orientimi. Përpos qendrës, 21-shi, siç njihet në zhargonin popullor, është një vend takimi kryesor për banorët e Tiranës, por jo vetëm. Lagja që u ndërtua nga ish të burgosurit politik, vazhdon të njihet nga të gjitha moshat me emërtimin e vjetër. Referoni këtij kryqëzimit këtu? 21 dhjetori. Dini që ka një emër tjetër të ndryshuar pas 90-të? Jo, se di. Quhet sheshi Mustafa Kemal Atatürk. Se di ata si po e dëgjoj. Do ta përdor edhe unë. Kryqëzimi i saj është. E dini që ka një emër tjetër të ndryshuar pas viteve 90?
Nuk e di, unë tu kam jetuar, por gjithmonë kështu me një së një shi në mbajmend. Ishte një djetor, historikisht, ky emër ka qenë edhe ka mbetur. Kjo tabele vendosur me emërtimin zyrtar të sheshit qëndron prej vitesh aty, por qytetarët që e njohin si të tillë janë të pakët. Sheshi Ataturk, Mustafa Kemal Ataturk. Tu është edhe një tabele madhe aty ka që nga 92-shi që e kemi për nderë, që ishte një dhjetori është datëlindja e Stalinit. Tani edhe rusët e kanë korrigjuar, nuk është në dhjetora është, po kanë korrigjuar dhe vitin. Në Tiranën e dikurshme, godinat më të njohura kanë shërbyer gjithashtu edhe si pika orientimi. Një ndërto ishte kinema Partizani. Ajo kinema sot nuk ekziston më, megjithatë ka mbetur në memorje. Banorët e vjetër kryeqyteta, zonës pranë Kaçeve dhe Pazarit të Ri, vazhdojnë t'i referojnë ende për të orientuar si kinema Partizani. Kinema Partizani ka qenë këtu, atë po. 17 ndori që është. Referoni akoma si kinema Partizani për të orientuar? Po. Kinema Partizani, tani s'kam. I referoni akoma me emrin kinema Partizani ndonjëherë? Po, dhe ke ushtari pa njohur. Se ka mbetur në memorë? Mbetur për brezin tonë. Për dekada me radhë, kryqëzimi i rrugës së Dibrës pranë qendrës spitalore ka shërbyer si një vend takimi me emrin një godine mjaft të njohur në atë kohë, si Farmacia 10. Kjo godinë sot nuk ekziston më. Ndërsa godina nuk është më aty, por e zëvendësuar me biznese të shumta, Farmacia 10 vazhdon të jetë pikë orientuese për banorët e Tiranës. Po Farmacia 10 po të shika hunë Farmacia 10. Domethënë veç kësaj kanë gjetur shumë pika të tjera në kohën tonë, që ishin të njohura. Po sot gradualisht kanë humbur ato. Të lindurit e rritur në Tiranë kujtojnë me nostalgji të tjera vende të njohura takimi, kryesisht godina që i përkasin një epoke tjetër. Ka qenë termometri për shkakun ke banga, ke këtu në Kino Studio ka qenë ajo deri që thonë në pallate dy katçe që i mbani më të neve të kohës tonë. Ishte gjithçka e përgatitur për Newsline për ditën e sotme, zhvillimet e fundit përditësuara minutë pas minute nga vendi, rajoni dhe bota, ju mund të ndiqni edhe në faqen tonë abcnews.al, njerësh dhe në valët e radios 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.